Dova për t'ju plëcuar, përse po, ishtë të tigresh të kjo për. Ashtu, pra si pas uh, kësaj dispozite kontestuose të projekt kodit civil, uh, parashihet që uh, qiftet e uh, komunitetit lëgë bëtëji uh, të lidhjën e tyre duke e regjistruar uh, bashkësin uh, e tashtuqyrtur bashkësin civile. Me gjithat, uh, kodin në nenin uh, më poshtë parashet që këta du t'i gëzojnë të drejtat dhe dëtyrat reciproke uh, njëjt, do me thanë në mënyrë të baraz vlefshme, si kur uh, personat e martuar personat e gjinive të kondërta. Qka do të thot kjo? Pra, ne pastaj këtyre qifteve do të ju mundsojmë të drejten e adoptimit të femijeve, Këta qifte, këto qifte do të kenë të drejten për të trasheguar nga njeri tjetri, e të tjera, do thonë të gjitha drejta dhe lirit e tjera, të cilat i parashë edhe për e të kodi, edhe ligjet e tjera të kornizës son ligjore për qiftet heteroseksuale. Pra, këtu pastaj kjo që është një dimenzion qëqëror, kjo merë një dim universal dhe këtu pastaj është truat pytja. A është e përshtachme për zhvillimin e regullt dhe të shëndechëm psikoemocional të një fmiu që të jetë i adoptuar nga një qifti tilë. Pastaj kemi edhe pasojën tjetër, ne i zhveshim qiftet heteroseksuale nga vetë epitetet e amsis dhe atësis, sepse na e kemi pa po debatet që ndërlidhen me këtë qështje, ku thuhet se pastaj në certifikata tona do të nuk nuk do t'jetë shënuar në nasinen dhe babaj si baba, po do t'jenë të mërtuar si prindi një dhe prindi dy. Pra, qka po bëjmë ne? Na po i gjveshim, po i gjveshim nga prinderimin, nga epitetet, ashtë të ambla që i kemi, do me thanë, përgjatë historisë edhe në literaturën tonë, në letërsie, edhe në literaturën tjetër, po i gjveshim qiftet heteroseksuale nga epitetet, ashtë të ambla cilat i kemi, do me thanë, që nga fillimi, kur ka fillu me egzistu komplet bota. Uh, mpo, zërë Bazi? Uh, po, zërë Abazi? Këto epitetet që ishte duke i thonë, uh, është mirë edhe t'i flasim, edhe t'i thujmë me, me plot gujnë tonë, nanë edhe babë, uh, që me ndaj se janë dy prej emrave më të ëmbël që i kemi në fjallorin tonë. Ma di kësha me thonë të gjithë popujt, po ne e kura fjalla e dhe bëhonë fjallorit tonë. Pra ndaj, uh, nëse vërtet jemi duke shku ka hajo që me i largun nga fjallori jonë, këta dy emra, edhe me i zavensu me prindin një, e 2, e 3, e 4, vërtet është një prej e, problemeve te serioze, e cilat mendoj se asni njeri që i thret logikës edhe mendjes nuk ka mundësi let me e pranu si një fenomen dhe ma që pashtë i nga përshëm. ju, ju, thuani një gjashëm, si kur zë një që e, lejimi i martesave brenda gjinisë njëjtë Kosovës do t'i hapë rrugë që pastaj dhe adaptimit jetë mundëshëm për... E, për këto qifte, dëm... pasi edhe ajo është gjë në proces gjë, në shumë vende. Një, një gjë të tjilë e kanë shfarë... me një akt lejimi martesës dhe adoptime. Një, një gjë të tjilë e kanë shprej, do më hanë qifte të ndryshme në shtetet ndryshme të përëndimit. Kemi në se edhe këtu të njëjtë në gjë e dëshirojnë dhe është, po them, në këtë rast, shfaqet ajo natyrshmeria në cilën vërtet është i njëri, edhe burë dhe grua, që vërtet, pasjen me e qujtë ashtë të fmive, tash në këtë rast adoptimin, e, e ndinë këtë nevojë, sepse është e mbjellur, dhe më në në loqën e ti, që, the, që themi ne, dhe prandaj edhe edhe është përëtësish normale me së cilin njeri me dëshiru me, me pasë fëmi, por për atë e na pojftojmë poif, që të kenë fëmi, ashtu qështë e kalonë zoti dhe qështë vërtet kanë vepru njerëzit, dhe më në me, me, me miliona vi,